Europa po lë pas një vit të ngjeshur, por edhe ai që vjen nuk do të jetë më pak i ngarkuar me emocione për kontinentin e vjetër. Mbi 1 milion vet kanë zbarkuar në Gjermani brenda 2015-s, kujton Deutsche Welle. Njerëzit që i largohen luftrave në Siri, në Irak dhe në kontinentin Afrikan, ku konfliktet nuk japin shenja qetësimi, çka mund t'i detyrojnë në vazhdimsi njerëzit të emigrojnë. Për këtë arsye, politika që do të ndiqet ndaj refugjatëve me shumë gjas, do të mbetet edhe në 2016-ën një çështje nevralgjike dhe sfidë jo e vogël për bllokun evropian. Si do të shpërndahen të ardhurit në shtetet anëtare të Bashkimit Evropian? Si mund të integrohen këta njerëz? Dhe si mund të funksionojë gjithë kjo në kuadrin e problemeve të brendshme në Bashkimin Evropian, ku janë në rritje gjithnjë më shumë partitë populiste të djatha, si në Francë, Poloni dhe në Hungari? Këto janë pyetjet që kërkojnë një përgjigje, të cilën do të përpiqen ta gjejnë holandezët dhe slovakët kur të marrin presidencën e radhës. Një tjetër ngërç paraqet gjendja ekonomike e Greqisë. Paketa e tretë e ndihmës që vendet e euros miratuan në vitin 2015 lidhet me kushte të caktuara. Qeveria e kryeministrit Alexis Tsipras ka zbatuar tashmë se ka iniciuar shumë reforma. Kreditorët kanë një optimizëm të përmbajtur për 2016-ën. Në shtator, vëmendja do të drejtohet për nga Europa Lindore për zgjedhjet parlamentare në Rusi. Njësër grupesh opozitare duan të bashkohen kundër Putinit dhe të hynë në parlament, ndërto dhe partia progresive e blogerit Aleksej Navalni. Edhe në Ukrainë do të ketë zgjedhje që do të monitorohen me kujdes për shkak të krizës në Krimen e aneksuar dhe veçanërisht në Donbas në lindje të vendit. Ndërkohë është edhe pritja për Eurovisionin që zhvillohet këtë vit në Suedi. Aty do të marrin pjesë 43 shtete dhe sipas organizatorëve ky është festivali më i madh në historinë e tij. Në 14 mars sa kaq, bota shkencore do të shohë mjaft e interesuar drejt qiellit, sepse atë ditë me nisjen e një sonde fillon misioni i shumë pritur rus-europian i Marsit, ExoMars.